Gjatë vizitës që sot i ka bërë spitalit të Prizrenit, Ministri Shëndetësisë Dr. Rifat Latife, zëvendës Ministri Arsim Berisha, ambasadorja e Luksemburgut Natasha Gomez, Valbona Krasniqi, drejtori i SHSKUK-s dhe përfaqësues të tjerë me rastin e inaugurimit të repartit të kirurgjisë që është renovimi i tërsishëm nga qeveria e Luksemburgut. Fillimisht Ministri Latifi, duke falenderuar qeverinë e Luksemburgut, ka folur edhe për spitalin rajonal, i cili thasë është njëri nga spitalet më të mira që tani ka Kosova dhe kjo do të ndikoj edhe në licencimin ndërkombëtar. Nëse dikush duhet të shose si duhet dashur spitali, duhet të vi në Prizren dhe pastaj ka vazhduar. E një vjetën shumë ka qaj që ne kena humbë të mun Covid, mu gjatë kohës kur ajo është, ajo ka luftu me gjithë fuqinë vetë me majtë spitalin Prizren, spitalin më të mirë në Kosovë. Po, ne duhet vazhdojmë me jetu, edhe dita sotme është një moment i rëndësishëm në zhvillimin dhe avancimin e kirurgjisë në Prizren, por edhe me gjerë. Në këtë moment shumë të veçantë, kur po inaugurojmë departamentin, reportin, fanit e rinovuar të kirurgjisë këtu në Prizren, falenderoj shumë qeverinë e dukatës së madhe të Luksemburgut, të cilë financuan këtë projekt që për rezultat do të këtë avancimin e ndërhyreve kirurgjike, rritjen e cilësisë shërbimeve për pacientin dhe ngritjen dhe motivimin e personelit shëndetësor. Ky investim dhe shumë investime tjera që qeveria e Luksemburgut ka bërë si pjesë të aktiviteteve të projektit programi mështetës për shëndetësit në Kosovë, të regonë mëse miri se bashkëpunimi mirë që ka Kosova me institucionet e saj me qeverinë e Luksemburgut për kthejen në profitime për qytetarët tonë. Ambasadorja Luksemburgut me këtë rast ka falenderuar të praneshmit dhe veçanarisht stafin spitalor rajonal të Prizrenit për kujdesin që kanë treguar dhe tashmë ky investim i yni më ka bërë të dijem krenare që kemi investuar, këtu tha ambasadorja Natasha Gomez. This was the first place that I visited when I started here in Kosovo in 2019. So to see how far this hospital has come in just 3 years is very, very impressive. Unë kam ardhë në Kosovë në detyrë në vitin 2019 dhe ka qenë një ndër spitalit e para të cilin e kom vizitu. Dhe sot pas 3 vjetë duke e pa përparimin të cilin e ka bërë ky spital, unë jam jashtëzakonisht e befasuar për së miri. Qeveria Luksemburgut bashkëpunon qysh prej vitit 2003 me spitalin e Prizrenit dhe të gjitha investimet të cilet janë bërë qoftë në infrastrukturë, qoftë në procese apo në trajnime, kanë rezultuar në një sukses të mahnitshëm, ashtu si që tha edhe ministri, është një shembull i një spitalit në Kosovë. Doktor Afrim Avdaj me këtë rast ka dhënë edhe njoftimin se këtë spitali duke potencuar se spitali ka mbi 570 shtretër, pastaj ka 107 mjekës specialistë, mbi 440 stafë mjekësor, infermier dhe se ka kryer vjetë mbi 1400 operacione dhe pastaj ka njoftuar edhe për punën dhe angazhimin. Sot spitalin e përgjithshëm në Prizren ka vizituar ministri i shëndetësisë profesor doktor Rifat Latifi, një ministër i cili në kuptimin e nivelit profesional ju e dini më, është profesor i nivelit ndërkombëtare, dhe zonja ambasadore, zonjën Gomez, realisht ne prezentuam para ministrit dhe zonës ambasadore për investimet që janë bërë, për cilësitë e shërbimeve, për gjitha ndryshimet edhe infrastrukturore, edhe menaxheriale, dhe të tjera të cilësisë profesionale, dhe u dakorduam që edhe zonja ambasadore, edhe ministri do të mbështesë spitalin e përgjithshëm në Prizren, drejt një synimi ton përfundimtar, që do të jetë licencimi dhe akreditimi ndërkombëtar. Ne jemi, realisht kemi patur edhe dy vizita nga në profesionistë ndërkombëtar dhe realisht do të bashkëpunojmë me gjithë punonjësit që licencimi dhe akreditimi ndërkombëtar objektivi jon të realizohet sa më parë është e mundur. Kurse veçanarisht për repartin e kirurgjisë, ka njoftuar shefi këtij reparti doktor Bajram Duraj, i cili tha se këto janë në gjithë profesionalizëm dhe kemi bërë në këtë spital si shenjë që duhet të jetë të licencuar sa më parë në aspektin e spitaleve ndërkombëtare. Procedurat apo punët e përditshme të repartit ton në kuptimin e respektivisht në nivelin e infermierorë, punët që bëhen për ditë,
Dhe tashmë këto punë të përditshme i bëjmë konform një standardi, konform një protokolli, të cilët i kemi hartuar në bashkëpunim me grupet punuese të reportit, ku janë kyçur kolegët kirurg të gjithë dhe infermierët. Me çfarë shfrytëzimin e ti falenderoj. Ne i kemi këtu shumicën e dokumenteve të hartuara që i kemi definuar si procedura standarde të operimit, që janë procedurat infermierore që përdoren shumë shpesh, pothuajse për çdo ditë në reportin tonë. I kemi këtu, disa nga ato janë, për shembull, procedura standard të operimit për kateterizim. Profesor? Dhe kështu kemi standardizuar këto procedura tashmë dhe bënë si pas një standardi të saktuar. Synimi jo në është që duke falenderuar qeverinë e Luxemburgu dhe projektin në Luxdev të nëndimon akoma më shumë dhe të arrim drejt hartimit të veglave punus apo dokumenteve të tjera për diagnozat të tjera në mënyrë që hapin e hedhur tashmë të vazhdojmë dhe të arrim drejt akreditimit që është synimi në kryesor. Kurse edhe për televizionin Besa, ministri Latifi e ka vlerësuar mirë gjendjen shëndetësore në Kosovë dhe se tha se tani do të punojmë që të gjithë pacientët t'i shërojmë këtu e mos t'i dërgojmë në pacientët jashtë Kosovës. Shëndetësia e Kosovës është shumë mirë, po ka më bëhe dhe ma mirë. Për shkak se ne kemi 12 qendra të ekselencës me ndërtu këto, e me këto qendra do të zvogluohet numri pritjeve pacientëve, edhe do të zvogluohet ose të reduktohet në zero shkumja jashtë shtetit Kosovës për trajtim. Spitali Prizrenit është ndër spitalet tashmë më atraktive dhe të angazhuara në rajon.